Partia Demokratike nuk kushtozon sistemin zgjedhor, Rama dhe Meta le ta zgjidhin. Kështu shprehet kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në një intervistë për gazetarin Çimpeka, duke shtuar se ajo që kërkon opozita është që qytetari shqiptar të votojë pas një pengesë, pas një kërcënim dhe në kushtet ku nuk mund të shitet dhe blihet vota. Në momentin që garantohet vota qytetarit shqiptar, momentin që qytetari shqiptar mund të votojë pa asnjë pengesë, pa asnjë kërcënim, dhe në kushtet ku nuk mund të shitet dhe blihet vota, le ta zgjidhë vetë Edi Rama, le ta zgjidhë vetë Ilir Meta ose të dy bashkë të çast sistemi duan të garojnë me Partinë Demokratike me Lulzim Bashën. Me këtë rast, Kreu Demokrat ka adresuar akuzat të ashpra për kryeministrin e Shqipërisë që sipas tij po e përdor Sorosin për të shitur të huajve një Shqipëri tjetër, ndërsa theksoi se është pikërisht karriera politike e Edi Ramës që është financuar prej tij. Për herë të parë, Kreu Demokrat ka rrëfyer edhe për të vërtetat e takimit të tij me manjatin George Soros, të cilit i kishte bërë pasqyrën e kriminalizimit të shtetit nga Rama dhe shqetësimin e madh që Basha kishte për përpjekjet e Edi Ramës në atë moment që ta kthente reformën në drejtësi në një grusht shteti institucional për të kapur të gjitha pushtetet vet, dhe se Partia Demokratike ishte e vendosur të rezistonte deri në fund një përpjekjeje të tillë.